إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Falëndrimi dhe lavdratat I takojnë Allahu Gjelle Gjelaluhu, I cili na begatoi me të mira të tij të shumta. Salatat, selamet qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanët që pasojnë udhëzimin e tyre deri ditën e gjykimit. Allahumma amin. Thot Muawiya radhiyallahu anhu: كنا جلوسا في المسجد فخرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال ما أجلسكم. Tha Muawiya, ishim në xhami të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe u fut tek na Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe na tha: Ma ajlasakum, cili është shkaku për të cilin jeni ul dhe jeni grumbullu. Kulna, I tham, jalasna nadhkuru Allaha wa ma manna Allahu alejna bih. I than sahabët, jena ul me përmend Allahun dhe me I përkujtu të mirat që na I ka dhanë Allahun. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Allahi ma ajlasakum illa dhalik. Pash Allahin, a nuk keni dëni shkak tjetër jashtë këtij shkaku? I than: Allahi, pasha Allahun nuk kemi ul për diçka tjetër jashtë kësajna. U tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Unë kur ju pyeta, nuk ju pyeta nën preteksin e akuzës, mirë po më ardh Gjibrili a.s. dhe më informoi se Allahu subhanahu wa ta'ala është duke u krenu me juve para melaçeve. Unë kur ju pyeta, nuk ju pyeta për më ju akuzu ose për mos më ju zambes. Po ardh Gjibrili a.s. më informoi se Allahu subhanahu wa ta'ala është duke u krenu me juve para melaçeve. Mejliset e dhikrit, ku vendet e përmendjes se Allahu subhanahu wa ta'ala, janë mejlise me të cilat Allahu krenohet para melaçeve. E me u krenu Allahu para melaçeve për një grup njerëzish, apo për ndonjë person I cili e përmend Allahun këtu në tokë, nuk ka diçka më të madhe, diçka më të mirë. Pra dhikri I Allahut, përmendja e Allahut subhanahu wa taala është prej adhurimeve
ibadeteve më të mëdhaja që robi mundet me ja bë Allahut në tokë. Dhikri, përmendja e Allahut është prej adhurimeve kryesore që e ban njeriu me qenë i qëndrueshëm dhe i vazhdueshëm në veprat e mira, në nënshtrim ndaj Allahut dhe në nënshtrim ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha Dhunnuni rahimahullah: ma tabat ad-dunya illa bi dhikrillah wa la tabat al-akhirah illa bi afwih wa la tabat al-jannah illa bi ru'yatih. Tha nuk ka knatësin këtë dunja jashta se me përmendjen e Allahut, nuk ka knatësi në ahiret jashta se me faljen e Allahut, dhe nuk ka knatësi në xhennet jashta se shikimin fytyrën e Allahut subhanahu wa taala. Që do me thonë, do të resen dhe janë kryesore dhe bazament për knatësinë e njeriut në këtë botë, në botën tjetër dhe në xhennetin e Allahut subhanahu wa taala. Tha Hasan al-Basriu rahimahullahu taala: tafaqqadu al-halawata fi thalathati ashya. Kërkojeni knatësinë, kërkojeni kënaqësinë në 3 gjëra: në namaz, në dhikr dhe në lexim të Kur'anit. In wajadtum, në qoftë se e gjeni mirë, wa illa fa'lamu anna al-baba mughlaqun. Në qoftë se nuk e gjeni, ta dini se dera mes juve dhe Allahut është mshel. Knatësia superiore me të cilën njeriu kënaqet në këtë botë është në namaz, është në dhikr dhe është në leximin e Kur'anit. Në qoftë se në këto 3 adhurime, në këto 3 ibadete nuk e gjejna knatësinë, ta dina që për çfarë do knatësie tjetër që na flasim që e shijojmë këtë dunjë, ta dim që gabim e kena. Ku dush që na mendojmë që na duke u kënaqë jashtë këtyre 3 gjërave, ta dim që gabim e kena. Ta dim që shkatrimin, hidhrimin, vetmin, zhgënjimin, të cilën po e marrim gjatë atyre knatësive të supozuara, është shumë më i madh në përqindje se sa knatësinë të cilën na e shijojmë. Çka dush qoftë ajo? Në çka do qoftë ajo, mos i përmendi tash me radhë. Gjithçka jashtë kësaj, çka do të veprojmë na, çka do të bëjmë na prej gjërave, zhgënjimi është shumë më i madh që e fitojmë karshi knatësisë që na mendojmë që jemi duke e fituar. Tha Ibn Taymija rahimahullahu taala: al-muhibbuna yaftakhiruna bi dhikri man yuhibbuna. Të dashuruarit krenohen me përmendjen e të dashurit të tyre. Të dashuruarit, mbajni mend kjo. Sa fjallë e madhe, Allahu Akbar, Subhanallah, Subhanallah, sa fjallë precize nga Ibn Taymija rahimahullahu taala. Të dashuruarit krenohen me përmendjen e të dashurit të tyre. Shumë e fortë, apo? Shumë e mirë, apo? A me le ta bëjnë një pyetje se cili prej neve ka ne përmendin na për ditë. Çfarë muhabeti bëjmë na për ditë? Ta dim që atë që përmendim për ditë, çfarë kena dashuru. Ta dim që atë që përmendim për ditë, atë në të cilën është i preokupum gjuha jonë, gjymtyrët tona, mendja jonë, zemra jonë, çfarë kena dashuruna. Sa dush mundemi na me pretendu me gjuhët tona dashuri për Allahun xhel xhelaluhu, po dashuria jonë e vërtetë është në atë të cilën na jemi preokupuar gjatë ditës dhe natës. Tash secili le ta gjejmë përgjigjen te vetja e vet. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ala unbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum. A doni me ju kallëzu, a doni me ju tregu për veprën më të mirë dhe më të pastër dhe më të dashur te Zoti juaj.
wa arfa'iha lid-darajat, vepra që mas shumë t'i ngrit grada te Allahu, wa khairin lakum, vepra më e mirë për juve se sa me shpenzu ari dhe argjend, vepra më e mirë për juve se sa me dal karshi armiku tuaj umshoni qafave të tyre apo umshojnë qafave tuaja. Këto vepra që i përmendit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam janë vepra që njeriu mundohet me realizojnë këtë dunja për me arrit kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për na thotë neve, a do me ju kallëzu diçka më fort se kjo, më mirë se kjo? Qalu bala, than po i dërguari i Allahut. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhikrullah. Shumë e thjeshtë. Dhikrullah, përmendja e Allahut subhanahu wa taala. Prej përmendjes më të madhe të Allahu xhalla xhelaluhu, prej adhurimeve më të mëdha në dhikr që ja bëjmë për Allahun subhanahu wa taala është leximi i Kuranit. Është leximi i fjalës së Allahut subhanahu wa taala. Dietarët e muslimanëve, Allah na mundsoft, Allah na lehtësoft hifzën e Kuranit. Allah na lehtësoft për leximin e Kuranit ditën dhe natën. Kështu ka qenë cilësia e shokut pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu ka qenë cilësia e njerëzve të mirë, njerëzve të pastër prej shirkut dhe kufrit para ardhes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Min ahli al-kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati Allahi ana al-layli wa hum yasjudun. Ka prej pasuzve të librit që besojnë Allahun dhe botën tjetër, edhe lexojnë ajetet natën. I lexojnë ajetet e Allahut subhanahu wa taala. Nëse natën lexohet, për ditën zbat mohabet. Nëse njeriu bën natën adhurim ibadet, kur është momenti kur e tërheq shtrati i tij dhe e tërheq kënaqësitë e kësaj dhunjaje të ndryshme gjatë natës, i lë dhe adhuron Allahun xhela xhelaluhu, për ditën e ka shumë më lehtë. Kjo cilësi ka qenë njerëzve të mirë para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pas ardhes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me i lexu ajetet e Allahut subhanahu wa taala. Do të përmendim disa pika të edukatës që duhet me pas besimtari kur të lexon fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Për edukatës që duhet me pas muslimani besimtari kur e lexon Kur'anin. Allah na bëf prej tyre të cilët e lexojmë shumë Kur'anin. Thamë djetarët, edukatat e besimtarit gjatë leximit të Kur'anit janë dy kategori. Edukata e jashtme dhe edukata e brendshme. Pra edukata që shifet dhe edukata e zemrës. Pra edukatës së jashtme është preferimi apo në mendim tjetër obligoshmëria e marrjes abdes. Pra ka polemik me zjetarve për ta lexu Kur'anin, për ta prek Kur'anin, çish ka marr, për ta prek Kur'anin me dorë, a lejohet me prek pa abdes, a nuk lejohet me prek pa abdes? Lejohet me pajtimin e krejt dietarëve me lexu Kur'an pa abdes. Mirë po, me prek Kur'anin, me çel dhe me lexu pa abdes, ka polemik. Mas pakti preferimi me marr abdes para se me lexu Kur'anin. Pastaj këtë që ka kanë cikë djetartë, mu këthi ka kiblja. Krejtë tonë në madhim të Allahut subhanu wa ta'ala. Pastaj me lexu Kur'an rjedhshëm. Për edukatës së Kur'anit është me lexu Kur'an rjedhshëm. Për edukatës së Kur'anit është me adhon hakin shkronjave. Për edukatës së Kur'anit është me adhon hakin të gjvidit, që shka ardhë nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për edukatës së Kur'anit është që kur të lexojmë Kur'an me çajt. Kur të lexojmë Kur'an me çajt, edhe pse për disa është nifak me çajt kur të lexosh Kur'an, ose kur të falish namaz natë edhe kan, kjo nifak për disa është, mirë po te Allahu dhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është sunet, është mirë me çajt. Saqë nëse smujni me çajt, bëhuni kishe poçani. Nëse smujni me çajt, bëhuni shtiruni kishe poçani, për shkak se ajo ka miuçu me çajt për Allahun subhanahu wa taala. Tha Allahu xhalla xjalaluhu wa yakhirun lil adhqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Ata kur lexojmë fjalët e Allahut xhalla xjalaluhu,
kur e përmendin Allahun xhela xhelaluhu, yakhiruna lil adhqan, bin sejdë, bin ruku apo sejdë, çka bojnë? Yabkun, çaj. Allah në mëncof me çajt për Allah. Në namaz të shtëpia, namaz publik, namaz taravijave, në hutbe, kudo që jemi, të çajna për Allahun sinqerisht. Për Allahun sinqerisht, për shkak se kjo ka qenë rruga e pejgamberëve të Allahut xhela xhelaluhu. Rruga e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që kur i kanë lexuar fjalët e Allahut kanë çajt. Pse kanë çajt? Prej madhështisë së Allahut subhanahu wa taala. Prej frikë respektit ndaj Allahut subhanahu wa taala, thash edhe pse disa shumë të mençur të kohës tonë çuin nifak. Allah na përmirësoft. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ahsanu an-nasi qira'atan alladhi idha qara'a ra'aita annahu yakhsha Allah." Ai që lexon më së miri Kur'an është ai i cili kur të lexoje ti e vëren që ai ka frikë Allahut. Kjo gjykimi jashtë, na pjashtë gjykojnë se në zemër. Mirë po në qatë që gjykojnë për jashtë, e japim gjykimin. Nuk thejna ka e le se kini fake ka këta. Besimtari nuk thot kështu. Besimtari a jep gjykimin njerëzve për jashtë. E shef që është duke pas frikë Allahu subhanahu wa taala me lexim të Kur'anit, e shef që është duke qajt kur lexon Kur'an, thejme elhamdulillah, Allah ma bof shkullkim e qajt për Allah. A e ka për Allah, a se ka për Allah, kjo së puna jonë. Kur u barën hoxhallarët kardiolog me hinë zemrat e njerëzve, edhe me kallëzu se kush e ka për Allah e kush se ka për Allah. Kush e ka nifak e kush e ka sinqerisht. Kur u bën kjo kështu? Na kur e shohim dikant duke qajt, themi elhamdulillah, Allah na mundsof ne me qajt. Se nuk ka let me dal rroti, nuk ka let. Me lexu Kur'an, me dal rroti nuk ka let, ta dini. Nuk i mundsohet secili, nuk na mundsohet sa herë. Ka mundsi Ramazan çojmë edhe pastaj pas Ramazanit te Ramazanin qëtër nuk s'na del loti. Për shkak gjunave, pengesave tjera që i kena në raport me Allahun subhanahu wa taala. Mirë po kur lexojmë Kur'an, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, personi me zonin më të mirë është ai i cili kur të lexon Kur'an e shef që është duke i pas frikë Allahut. Allahu na bëf frityre. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an." Nuk është prej neve ai i cili nuk e këndon Kur'anin. Nuk e këndon Kur'anin. Nuk e këndon Kur'anin, kanë thënë dietarët. Çka është për qëllim me këndim të Kur'anit? Me qëllim të këndimit të Kur'anit është që gjatë leximit me e bë leximin ashtu që ti vetë mund ndikue edhe xhamatlit, nëse je imam namaz, edhe xhamatlit tjerë që janë në namaz, me i bë që edhe ata mund ndiku për leximit të Kur'anit. Me i bë që edhe ata me çajt për leximit të Kur'anit. Kjo është për qëllim me këndim të Kur'anit në një prej shpjegimeve të dietarëve të muslimanëve. Kuptimet këto janë të jashtme. Kuptimet shumë të rëndësishme dhe edukatat shumë të rëndësishme të brendshme atëherë kur na lexojmë Kur'an. E para, fahmu asl al-kalam. Kuptimi esencial i fjalës. Çka është për qëllim me këta? Me kuptu, me ndje, kur ta lexojmë Kur'anin, se jena duke lexu fjalën e Allahut. Ta ndjejmë që këtë fjalë që po lexojmë nuk është fjalë e filanit dhe allanit për njerëzve, po është fjala e Rabbul Alaminit. Është fjala e Allahut subhanahu wa taala. Ta ndjejmë butësinë, urtësinë e Allahu Gjelle Gjelaluhu i cili na ka mundësu me lexu Kur'anin. Ta ndjem butësin e Allahut ka shi robëve të ti që ka ba, i ka forcu që të kenë mundësi me ndëgju fjallën e Allahut. Dhe na e dim rastin kur Musa a.s. kërkoj me e pa Allahun subhanahu wa ta'ala. Arini anzur ilejk, qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Kur i tha Musa Islam Allahut më mundso me të pa, Allahu i tha s'mundesh me më pa. Ama këshire kodrën qëse qëndron,
falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Kur Allahu ju paraqit kodrës, u shkatru kodra krejt. Wa kharra Musa sa'iqa, dhe Musa ra i rat fikt. Falamma afaq kur u zgju, qala tubtu ilayk, u pendova te ti dhe unë jam prej besimtarëve. Kurani është fjala e Allahu xhalla xhelaluhu. Mos na kish mundsu Allahu, mos ja kish mundsu Allahu krijesave me mbajt me pas mundësi me ndëgju këtë Kur'an, ishmi shkatru të gjithë kur ka folë Allahu subhanahu wa ta'ala. Për në ka mundësu Allah. E kur lexojmë Kur'anin, duhet ta ndjejmë këta. Duhet ta ndjejmë këta. Duhet ta dimë këtë. Ta madhnojmë Allahun xhela xhelaluhu në këto momente me këtë realitet, se këtë që na sot po lexojmë është fjala e Allahut subhanahu wa ta'ala. Para vendosjesh ndjenja dikujt kur lexon ndonjë mesazh, shkresë të ndonjë personi i cili është me autoritet të lartë në aspektin botror, apo shumë duhet me marr këtë shkresë, këtë mesazh me seriozitetin më të lartë. Apo, jo se cili ka shkruar këtë letër e ka shënuar filani. Ky filani është njëri serioz dhe puna është serioze. Allahu subhanahu wa taala. Kurani, fjala e Allahu xhalla xhelaluhu. Sa duhet të jetë serioziteti jon kur lexojmë fjalën e Allahu subhanahu wa taala? Kulminacion. E dyta, ta'dhimul mutakallimi. Kur të lexojmë Kur'anin, ta madhnojmë atë që ka folur me këtë Kur'an. Kush është ai? Allahu subhanahu wa taala. Madhnimi i Allahu xhalla xhelaluhu. Kur të lexojmë ajetet, kur të lexojmë ngjarjet, ta madhnojmë Allahu subhanahu wa taala, për shkak se këto ajete dhe ngjarje nuk janë ashtu për së koti. Edhe renditja e tyre nuk është ashtu për së koti. Gjithçka është në vendin e vet, gjithçka është me mesazhin e vet, gjithçka është me dobinë e vet. Allah na mundsoft të thellohemi në dobi dhe mesazhet që i përcjell Allahu në fjalën e tij, pra në Kur'an. Tha Allah subhanahu wa taala: la yamassuhu illa al-mutahharun. Nuk e prekin Kur'anin vetëm se të pastërtit. E përmenda polemikë me zjetarve, a ban me lexu Kur'an, me marr Kur'anin me çel pa abdes. Polemikë me zjetarve. Më saktë është që ban me lexu. Kanë thonë dietarët, me qenë se është meselë e polemizume, me qenë se është meselë e polemizume, në atë se a lejohet me e prejk kopertinën e mushafit, letrën me e prejk me dorë kër e lexojmë, thotë si ka mundësi që të dëpërton kuptimi, mesazhi, dobit e Kur'anit e mbrendshme në zemrën tonë. Pa tjetër që duhet të pastrojmë edhe të mbrendshmën tonë. Në qoftë se duhet me marr abdes, mu pasu kjo e jashtëmja, duhet të pastrojmë edhe të mbrendshmën tonë, prej epsheve, prej mëkateve dhe kështu me radhë, që ta kuptojmë fjalën e Allahut subhanahu wa taala, mesazhin e Allahut xhalla xhelaluhu. E treta, hudurul qalb, me qenë zemra prezent. Ta madhnojmë Allahun. E madhnimi i Allahut xhalla xhelaluhu nuk ka mundësi me ndodh nëse na nuk e njohim Allahun. Kjo prej neve kërkon që na ta mësojmë akiden. Kjo prej neve kërkon që na ta mësojmë mësim besimin. Ta njohim Allahun me emrat e tij, ta njohim Allahun me cilësitë e tij, ta njohim Allahun në atë se Allahu xhalla xhelaluhu meriton të adhurohet dhe nuk meriton askush tjetër pas Allahut subhanahu wa taala. Ta njohim Allahun me rububien e tij, në atë se Allahu është krijuesi, Allahu është furnizuesi, Allahu është që jep jetë që me vdekje. Kur ta kuptojmë thellësisht këtë dhe lexojmë fjalën e Allahut xhalla xhelaluhu, e madhnojmë Allahun subhanahu wa taala. E treta është lidh me dytën. Me qenë zemra prezent. Mos me qenë zemra në pazar të lexon Kur'an. Me qenë zemra prezent kur lexojmë fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Kan thënë dietar, fa hadhihi sifa tatawalladu amma qablaha. Më kjo cilësi, për me qenë zemra prezent, apo thon ndryshe, për me qenë nivel të konsiderueshëm koncentrimi kur lexojmë Kur'an, duhet paqetën me madhnu Allahun subhanahu wa taala. Në qoftë se dojna me qenë të koncentruar në lexim Kur'anit, për këtë që po flasim tash, apo në adhurime tjera në përgjithësi, duhet ta njohim Allahun subhanahu wa taala. Duhet ta madhnojmë Allahun me zemrat tona. Kur ta madhnojmë Allahun, mbledhet zemra për Allahun subhanahu wa taala. Tha Fudail ibn Iyad rahimahullahu taala, kafa billahi muhibba. Mjafton Allahu që të dashurosh te Allahu. Për të dashuruar mjafton Allahu subhanahu wa taala. O bil Kur'ani mu'nisa. Shoq të mjafton Kur'ani. Shok i jetës me cilën t'i bën muhabet,
të cilët t'i çon dertin, mjafton Kur'ani, wa kafa bil mauti wa'idha, dhe të mjafton vdekja si këshillues. Mjafton vdekja si këshillues. Tha Dhinnuni, e pyetën Dhinnunin mal unsu billah, cili është çish kuptohet me u shoqëru me Allahun xhel xhelaluhu. Pra, ti dhe Allahu me u shoqëru me Allahun, çish kuptohet? Tha el-Quran wal ilm. Dituria edhe Kur'ani. Sa më shumë që të lexon Kur'an, sa më shumë që të përmend Allahun, aq është përqindja jote e shoqërimit tan me Allahun subhanahu wa taala. E ta nëse e merr udhërofyes apo shok jete apo dost Allahun subhanahu wa taala, të cilët t'i çon dertin, çish ka me qenë situata jote? Çish ka me qenë situata jote? A ka me qenë mira apo e keqe? S'ka mundësi me qenë e keqe. S'ka shanse me qenë e keqe. Për shkak se ti përditshmëri je i lidhur me Allahun subhanahu wa taala. Edukata tjetër at-tadabbur. Edukata tjetër është meditimi. Ka shumë njerëz që lexojnë Kur'an apo dëgjojnë Kur'an ama nuk meditojnë. Nuk nalen me mendu pak. Meditimi ka qenë rrugë e pejgamberëve. Meditimi në ajetet e Allahut ka qenë rrugë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi transmetohet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka kaluar periudhë gjatë në namaz duke përsërit vetëm një ajet. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Me këtë ajet. Transmetohet që Tamim ad-Dari e ka kaluar komplet natën me një ajet. Ka prej dietarëve të muslimanëve të parë që i ka kaluar jo një natë, shumë natë ka kaluar në namaz natë vetëm një ajet. Shumë natë ka kaluar vetëm një ajet namaz natë. S'ka pas mundësi me kaluar të e dyta. Pse? Për shkak meditimit. Tamim ad-Dari ka mritë fjala Allahu subhanahu wa taala, am hasiba alladhina jtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilus salihat sa'a ma yahkumun. A menojnë ato që janë të bëu keq se kena me i barazu me ata që kanë besu dhe bën mira? Shumë mendimi keq është kjo i tyre. A menojnë ato që bëjnë gjunahe, ato që bëjnë keq, ato që shkelin kufit Allahut, a mendojnë se kena me bëtë barabart me ata që janë të kujdesshëm, besojnë dhe bëjnë punë të mira? Shumë gjykimi keq është kjo. Ka mritë të kjo ajet, e ka kalu të natë me këtë ajet. Na e lexojmë një herë, e lexojmë 5 herë, e lexojmë edhe kjo nuk ndikon. Pse nuk ndikon në zemrat tona? Për shkak se nuk ndalemi pak meditojmë se një prej atyre njerëzve që bëjnë gjunade të çina edhe na. A menojnë ana që Allahu ka më barazu neve me ata që besojnë Allahun dhe bëjnë punë të mira dhe janë të kujdesshëm? Sa e ma yahkumun, sa gjykimi keq që është ky gjykim nga ana e tyre. Meditimi. Edukat tjetër e leximit të Kur'anit është më mundue me i kuptu fjallët e Allah subhanahu wa ta'ala, me i kuptu mesazhin e Allah, me i kuptu dispozitën që në mëson Allahu në ajet Kur'anor apo në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edukat tjetër është at-takhalli an mawani'il fahm, largimi prej pengesave të kuptimit. Largimi prej pengesave të kuptimit. Ka në jetën tonë pengesa që na pengojnë neve mos me i kuptu dispozitat shariatike të Allahut subhanahu wa taala. Ka pengesa në jetën tonë që na pengojnë që mos pranohet duaja, mos pranohet adhurimi dhe kështu me radhë. Pra patjetër në veprat tona duhet të plotësojmë kushtet edhe të largohemi prej pengesave. Është obligative. Prej pengesave, kanë thënë dietarë, prej pengesave të kuptimit të Kur'anit është ku një kategori e njerëzve mundohen me ia dhënë veç hakin të xhvidit edhe shkronjave dhe nuk ju intereson dispozitat shariatike. E shef ti, ku të lexoj Kur'an, ka kësi njerëz që ku të lexoj Kur'an, jep hakin të xhvidit, jep hakin shkronjave, cilësive të shkronjave, nxjerrjes së shkronjave nga vendi i tyre, nga ana tjetër i bëjnë gjuna më të mëdha Allahu subhanahu. Për gjuna më të mëdha Allahu subhanahu. Allahu na ruaj. Ndëgjojnë muzikë, ndoshta edhe ekzistojnë këto njerëz. Kjo është prej pengesave
të kuptimit të Kur'anit. Pra për qëllim të Kur'ani është ta kuptojmë dispozitën sheriatike. Të gjitha këto qerat, me adhën haki shtonjave, me u prekupu me texhvidin dhe kështu me radhë, janë prej Kur'anit. Mirë po kryesori është me marr dispozitën sheriatike edhe me vepru me atë dispozitë sheriatike. Prej pengesave të Kur'anit është taklidi. Prej pengesave të kuptimit të Kur'anit apo të fejsë Allah s.w.t. është pasimi çorazi. Ka thonë vëllonës, aje di ma mirë sonë edhe. Kjo u a ka thy kurizi shumë njerëzve. Kjo u a ka thy kurizi shumë njerëzve. Taklidi, pasim çorazi dhe fanatik në pasim çorazi. Ka raste në fanatizëm të medhhebeve që filan medhhebi si kanë dhënë çik filan medhhebi tjetër. Deri këtu ka arrit fanatizmi. Hanefit si kanë dhënë çik malikive. Ose e kundërta. Do të thonë kjo kulminacioni i pasimit çorazi dhe fanatizmit në medhheb. Mi po këto fanatizma janë të vazhdueshme në umet. Janë të vazhdueshme në umet. I mshel syt, ka të cilët i mshel syt. Kjo është prej pengesave që ja u thën kurizi njerëzve që mos me kuptu fjalën e Allahut dhe fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Valla ka thonë, hoxha ka thonë, a e dhe më mirë kur ky më vet. Tamam hoxha ka thonë, po na do të më interesu pak ajetin, hadithin, argumentin, dispozitën sheriatike kështu me radhë. Kjo është suneti i pejgamberit sallallahu. Kjo është suneti i shokut të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E dimat hadithin e gjatë të atyre njerëzve të cilët kanë më fut xhennet, 70.000 nga ky ummet pa llogari. Hadithi është i gjatë. Në këtu në hadith e kemi një fjali që Sejid ibn Xhubejri ka kërku argument. Ka kërku argument. E prej nga e diktit që kjo është kështu, pastaj bashkëbiseduesi i tij i jabi argumentin. E kanë dëgju filanin prej filanin nga Abdullah ibn Abbas nga pejgamberi sa se ka thonë kështu. Ka thonë e tort. Kjo pjesa kur i ka thonë ku e ki argumentin është argument në legitimitetin dhe obligueshmërinë e kërkimit të argumentit kur flet diçka për fejt dikush. Për fejt dikush flet diçka, kjo meselë është kështu, lejohet, obligohet me lyp argumentin nga Kur'ani dhe suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me ju largue pasimit çorazi dhe fanatizmit të keq i cili u a thën kurizi njerëzve dhe i le as në tokë as në qiell, Allahu na ruaj. Prej shkaqeve dhe pengesave të kuptimit të Kur'anit është edhe këmbula në gjuna, Allahu na ruaj. Pasimi i epshit, Allahu na ruaj. Janë pengesa që e pengon njeriu prej kuptimit të Kur'anit dhe sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prej edukatës së leximit të Kur'anit është që kur ta lexojmë Kur'anin, ta ndjejmë se Allahu është duke na drejtuar neve. Kur e lexojmë Kur'anin, ta ndjejmë, ta dimë dhe ta ndjejmë shpirtërisht me zemrat tona që me çka jetë Allahu mu është duke më folë. A neve shka në ndodh, e lexojmë një ajet, kërrejt dunjaja në del për para, ama vetja jo. E lexojmë një kërcnim nga ana e Allahut në Kur'an për x njerëzit, e fusim këtë dunjan, vetën jo. E cila është për edukatës qëtë që ka me prua, që s'lejohet njeriu me pastru vetën e vetë. Me janë nisë me lafdru vetën e vetë, valla më këshire une e di, jo që mu lafdru për e di une. Qka ti, kur zonë ti? Pra për edukatës në Kur'anit është që kur lexojmë Kur'anin me ndjetë që Allah është duke na fol neve. Jo me lyp tjertë. Kur të lexojmë surën Taube, cilësitë e munafikave, jo me lyp tjertë, me këshir vetën ai nati. Ai na përfshi aty dikun në cilësitë e munafikave, Allah na ruajt. Apo cilësitë e besimtarëve, Allah na ruajt. Dhe në cilësitë të këqija që ka përmendur Allahu në Kur'an dhe sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Muhammed ibn Ka'b, men balaghahu al-Qur'anu fa ka'annama kallamahu Allah. Kujna kam li Kur'ani, le ta bëj hesab që Allah është duke i fol. Kujna kam li Kur'ani, le ta bëj hesab që Allah është duke të fol. Allah po të fol drejt për drejt ty. Ja ayyuhalladhina amanu, a lexoni këtë ajet? O ju që keni besu, ti është duke të fol Allah subhanahu wa taala. Ti është duke të fol Allah subhanahu wa taala? Mos ke kuptomi, edhe mua. Ne do të na fol Allah subhanahu wa taala. Kur e lexojmë Kur'anin, ta ndjejmë që Allahu është duke na drejtuar, neve. Thot Malik ibn Dinar. Shkoni këtë fjalë shumë të madhe subhanallahu. Malik ibn Dinar. Thot:
O ti i cili i ke mësu një sure apo dy sure. O hafiz i Kuranit, çka ka mbjell Kurani në zemrën tënde? E ke mësu një sure? E ke mësu dy sure? Ke mësu ma shumë sure? Ke mësu ma shumë faqe? Ke mësu ma shumë ajete? E ke mësu këtë Kurani për menç? Kurani, çka ka mbjell të ti? Kurani është pranvera e zemrës së besimtarit kur dalin të mbjellërat. Thot, dhe na e di mirë që kur bje shiu, dalin bimtë, po, dalin bereqeti për toke, del. Po ka mundësi mos me dalë dhe njerë. A dini, që ka mundësi me ujit, me evadit, me alëshu shiun, me alëshu ujin, edhe nuk del. Prishët. Pse? Se ka mundësi me pas do një penges. Ka mundësi me pas do një insekt në tokë, e ka pëku të rajtë bimës, s'del ajo, sa du shiu, nuk del, u ka prish këtë. Thot Malik ibn Dinar, ti që ke mësuar një ajet, një sure, dy sure, ma shumë, ma pak, e ke mësuar Kur'anin për menç. Çka ka mbjell Kur'anit e ti? A ka qitë në dritë diçka? A është duke gjelbru diçka? A ka dalë jeshin loko në pranverën e zemrës tënde? Thot Katade. Subhanallah. Thot Katade, rahimullahu ta'ala. Kjo fjallë hadha ma rand, subhanallah. Thot, men yujalisul Kur'an, ai i cili ndalet dhe lexon Kur'an, ose ka me shtu, ose ka me paksu. Ama njëjtë nuk jetë. Kur të lexojnë Kur'an, kur e marrim Kur'anin dhe lexojnë, në moment që lexojnë Kur'anin, ose fitojna, ose hupna. Ama njëjtë, sikur para se me fillu me lexu Kur'an nuk jemi, ta dim këta. Qysh kështu? Qysh ka mundësi me subhanallah? Vajnë qështë në këfiton, qysh kena me up? Si da të bo kesh të lexu Kur'an. Argument, ka thonë Katade, rahimullahu ta'ala, hua shifa'un wa rahmetun lil mu'minin, wa la yazidu dhalimina illa khasara. Kur'ani është mjekim edhe rahmet për besimtarët. Do më thonë, ose kimu mjekue, ose ka mushtu rahmetin dhe teje, ka mushtu diçka. Wala yazidu dhalimina illa khasara, dhe zullumçarve nuk ja ushton jashta se zgënjime. Jashta se zgënjime. Pra, kur lexojmë Kur'anin, ose fitojna ose hupna. Se Allahu me këtë Kur'an i ka ngrit disa, me të njëjtin Kur'an i ka ullë disa të tjerë. Allahu na rrit. A e kuptojmë sa është e rëndësishme fjala e Allahut subhanahu wa taala? Sa na duhet meditojmë, sa na duhet të mbledhemi, sa na duhet ta madhnojmë Allahun kur lexojmë Kur'anin. Pse? Se pas ka mundësi të lexoj Kur'an me shkute poshtë. Nëse nuk e këshillon veten tënde dhe nuk kthehesh te Allahu subhanahu wa taala dhe nuk e madhnon Allahun subhanahu wa taala. Për edukatës tjetër të leximit të Kur'anit është me mundu me u ndiku pe Kur'anit. Me u mundu me bë atmosferë të ndikimit nga fjalët e Allahut subhanahu wa taala. Thash çojni, lexoni Kur'an dhe çojni. Varësisht ngjarjeve dhe ajeteve dhe situatave që vijnë në Kur'an. E ka kjo etikën e vet. Se nuk lexohet njëjtë nga edukata e Kur'anit është se nuk lexohet njëjtë në ajetet kur madhnohet Allahu dhe në ajetet që Allah tregon se çka kanë thonë jo besimtar për Allahun subhanahu wa taala. Wa qalet al-yahudu yadullahi maghlula. Kan thon jehudët, durët e Allahut janë të mbledhura. Kur lexohet ky ajet, nuk do të më çu zonin me kallëzu që çka kanë thon jehudët. Wa qalet al-yahudu yadullahi maghlula. E ul pak zonin. Se kjo është ata duke fol kaq për Allahun. E tash Allahu çka thot për jehudët? Ghullat aydihim. Durët e tyre janë të mbledhura. E këtu e çon zonin. Kjo është edukata e Kuranit. Kjo është etika e Kuranit. Në këtë mënyrë e lexon Kuranin dhe ndikon Kuranin. Thash, edhe pse për disa nifako kjo, po s'ka lidhje. Kjo është etika e Kuranit. Wa qalatil nasara Mesihu ibnullah. Kan thon krishterët Mesihu është djali i Allahut. Tu s'u më çuzon, s'u më krenu ti pse kanë thënë ata. Lexon ajetin, e kalon ajetin. Ama kur të vjen kërcënimi i Allahut për krishterët dhe jehudët, këto çon zonin.
وقالت النصارى مسيح ابن الله وقالت اليهود عزير ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنا يؤفكون. Allahu I vraft çish nuk meditojnë. Që ngrit zonën. Kjo është etika e Kuranit. Në këtë stil të Kuranit, në këtë stil të leximit apo të etikës gjatë leximit të Kuranit ndikohet. Vjen ndikimi I Kuranit në zemrat tona dhe atëherë lutojmë si Allah na bëf atyre që çojmë për Allahun subhanahu taala, jo për nifak. At-taraqi. Gjatë leximit të Kuranit mund ngrit. Kategoria e parë e njerëzve që lexojnë Kur'an, mas kjo më ultja është me ndje vetën sikur po lexon Kur'an para Allahut. Sikur po lexon Kur'an para Allahut. Apo kur lexosh Kur'an para Allahut, ndryshon më vetë. Kur dash imam të shtëpia vet, me fëmijët edhe me bashortën tonë lexon Kur'an. Me dal me xhamat një 4-5 vllazni, eventualisht me qenë ndonjë talebe, eventualisht ndonjë hoxh, apo ndryshon situata komplet. Fatihana mund shme nxjerr ajo. Po me dal imam xhamat shu, me pas për mas veti shumë veta, u sos ma veti. E merr atë për mas, e nxjerr për pas, se s'mundesh me lexuar. Pse ndodh kjo? Po shkak se ti je ndjej se çfarë situate je. E tash prej etikës të mirë gjatë leximit të Kuranit, çka është? Është që të lexojmë Kur'an ta ndjejmë sikur po lexojmë para Allahut xhelal xhelal. Me lexu Kur'anin para hoxhës është haram, nuk është njëjtë apo. Po me ndjej se lexon para Allahut xhelal xhelal. Allahu akbar, Allahu na bëfë tyre. Kategoria e dytë, me ndjej sikur Allahu po të shikon tyje. Me ndjej sikur Allahu po të shikon ty çka të lexuar. Kategoria e tretë, me ndjej se ti je duke e pa Allahin, Allah na mundsoft. Me ndjej sikur ti je duke e pa Allahun subhanahu wa taala. To kategori nuk janë të njëjta. Thash, të shtëpia vet, të shtëpia me familje, me një tjetër vllazni imam, me një talebe eventualisht, me një hoxh, me një hafiz Kuranit, ose ndryshon situata për situatës. Edhe këto kategori të situatave nuk janë të njëjta. Allah na boft me lexu fjalën e Allahut, me kuptu fjalën e Allahut, me marr mësim për fjalën e Allahut subhanahu wa taala, dhe për edukatën e leximit të Kuranit, gjatë leximit të Kuranit është që mos me pasru veten me veten tonë. Kur të lexosh Kur'an, e lexon shumë Kur'an, edhe vijnë ajetet përgëzuese për ata që lexojnë Kur'an e përmendin Allahun, xheneti edhe kështu me radhë, mos me zon vetit që unë e so smuna. Jo çdo herë me pas frikë Allahun, apo të pranohet apo nuk pranohet vepra jota. Wa subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.